Fjallë me Dana. Ardis. Ardis. Po, Vlora po fol. Vlora po fol. Të gjithë qetësi. Jo, harrova çfarë ishte më thon. Sa me nova. Po, dhe me nova me thon diçka po ena. Sa me nova që Vlora do me fol. Ishma nuk e thon. Jo, tash po vazhdoj. Ej, Ardis. Veç pak se kom përfundu në më palë. Ok, kej qëtësi se Vlora përfundu. Shuni një herë, shuni, veç pak. Mirë. Ashtë shumë e mirë dhe le të vazhdojmë kështu që është Klea. Bravo! Fatmir? Kjo është da që duhet shënuar Ardisa. E kemi shkrujt, e kemi shkrujt. Gjën artist. Jo, në fakt, tani, gjithë e përdorim nga shpreje pa doshë, se edhe me doshëm nga shpreje që nështë duhet përdor, po realisht, në përqenë për diçka që kur futet e ka një argument, e di se pse futet, nuk është se futet, vetëm hajde të bëjmë loj, po edhe në që së vazhdo në shumë, mendoj se në shumë mirë, mendoj jo. Tani, për disa fjallë që i themi gjithë, nuk është anë e nami malë, po mendoj se është okej. Për dhe i sa futem argument me bazë, është okej. Edhe nuk ofendon, nuk bënë kështu. Mira. Po? Qka ishte ajtë debati që e patët ju dyja? Qa me thonë, së të di. Jo, nëse s'keme thonë, ti ka me thonë unë. Jo, po ti për ty e dina, ti prejtë si s'ka orë. Jo, është një debat tjetë që e kumë më dorë në klip. Prejtë, e kemi bashkë edhe një debat tjetë që e kumë më pranë. Nëse keni diçka më shtu, atër thua e në, sepse nuk e kemi gjithkone botës. Atere, për përgjigje të thata. Unë kisha me shtu diçka me Mirën. Po. Sot është viti 2023, për pak kalën në 2024. Po. Edhe njeriu ka të drejtë të vendosin mbi orientimin seksual të vetin, çfarë t'i doj kokra i qefit, nëse ndjehet burr, i thot vetes burr, nëse ndjehet femër, i thot vetes femër, unë kam zgjedhur të jem Klea. Kam hyrë Klea dhe do jem Klea deri në vdekje. Nuk do marr mendimin as të Mirës, as të Mirës, se në këto raste edhe prekesh, sepse Mira është tepër e vogël për të më thënë mua që jam burr apo grua, apo si të përcaktoj, burr apo grua, në mes të debatit. E dashur Mirë, unë quhem Klea dhe do vdes Klea gjithë jetën. Inshallah ta njëri. Që ti nuk e të drejtë fare të më thuash mua çfarë jam, burr, grua, teze, hall apo xhaj. Okej, të kërkoj falje. Unë të jam prezantuar që jashtë Klea dhe ashtu duhet të më thuash është derisa të dal nga kjo dera shtëpis Klea. Okej, të kërkoj falje. Faleminderit për këtë kuptim. Klea, e dim se kemi paragjykime gjatë gjithë kohës. Si jarë, si brenda, si në televizion, si gjithë kod. Kur bëjmë para gjykimi në formë ofendimi, djenë shumë i ose e ofenduar, si që thot Mira. Mënyrën se si e tha Mira ishte te për ofendusa, se e tha me një formë agresive, e tha me mënyrë talse, me më ofendu mu, me mullë mu para publikut. E që apo dogna në ty lëm më të leru kur të më kusha, po? Ma the dhe unë të thash lëm. Zënjush. Ma the dhe unë të thash lëm. Duhesh me ditë senet kur duhesh me dagu. Ja, zemër, duhet me i ditë ti. Që lëmen, duhesh me janis pivetis me këshur vetë që shqie tani me ofendu dikan tjetër. Kam, po ti nga fillin e dhe në fund, nga aja në zhë, nga aja në zhë, thank you, pa tjetër që thank you. Okej. Po edhe unë thank you të thash. Nga aja në zhë, ti nga momenti që ke hyrë dhe dhe tani në këtë moment e ti vetëm ke ofenduar, s'ke bërë një gjë shumë arrin, që ke bërë, më quaj mua, më gjuj tjetës, ullu tjetët, ullu tjetët, që kjo është loja, po se që kjo është loja, i luaj me krejt, e në formë e dolë me e përfolura. Zoj, zojush, ti luaj me mua, mos luaj as me familjen time, as me identitetin tim gjinor, dhe as me një gjë këshu, qa mund t'aj ludoshti, e kupton? Nëse ti luaj me mua, nëse ke dojë, ke argument fort me mua, bëj ajte bëj me mua. Dërsa ti s'di që të bësh, vetëm ofendo njërin, ofendo tjetërin. Okej. Ja që ti të bësh ti. Kaq. Okej. Cicmice. Unë s'jam për cicmice. Unë jam për debate. Ke debatet fort me argument me mu. Hajde ullu e sjarojmë. S'ki me kam u ka veç me 18 me mu, kështu që bashkëtëm. Po zemë, mos të moshën, s'ke pse e krasë të moshën ti. A, shkëtën me ty mos më umerë kam unë, po të mehemi me... Në ato që të pati, diskriminimin që për ti. Kjo është me mu. Banor, po, t'javim fjallën balonet, lidhër me këtë tem. Po. Klea. Po.
është e vërtet që është shekulli 21, është viti 2023.